13 muaj më parë, madje tamam 13 muaj e 4 ditë më parë, Partia Demokratike ka bërë një kallëzim penal në SPAK për sa i takon shëmbjes së Teatrit Kombëtar. Dhe kanë kaluar, thamë, 13 muaj dhe nuk kemi asnjë informacion se çfarë është bërë me këtë çështje. Prandaj edhe sot, bazuar edhe në dispozitat përkatëse, në 283, 58 e tjerë të kodit procedurës penale, kërkojmë informacion nga SPAK-u se çfarë ka bërë me kallëzimin tonë. Ku janë hetimet? Çfarë ka ndodhur? Çfarë masash janë marrë deri tani? Mos harrojmë se kemi sapo shpallur një vendim i gjykatës kushtetuese, i cili ka konstatuar si antikushtetues të gjitha veprimet që janë bërë në lidhje me shëmbjen e Teatrit Kombëtar. Pra, dy godina të Teatrit Kombëtar eksperimental. Dhe që kur kemi bërë kallëzimin, ne i kemi ditur këto. Madje edhe tani, pas vendimit të gjykatës kushtetuese, na rezulton se pikërisht ato që kemi kërkuar ne janë fajtorë. Ne kemi bërë një kallëzim mbështetur në 9 vepra penale, ku janë përcaktuar me radhë në këtë kallëzim personat përgjegjës që fillojnë me kryeministrin Edi Rama, me kryebashkiakun e Tiranës Erjon Velia dhe të gjithë të tjerët me radhë që kanë marrë pjesë në këtë masakër që është bërë. Kulturës dhe trashëgimisë tonë dhe pasurisë publike. Dhe gjitha kjo në emër të korrupsionit, atë në emër të abuzimit, në emër të shfrytëzimit të pasurisë publike për interesat e tyre personale, për interesat e oligarkisë që ata mbrojnë. Prandaj edhe jemi këtu për t'i kërkuar SPAK-ut edhe një herë e theksoj informacionin se çfarë ka bërë me kallëzimin tonë. Pa folur se ka, nuk e di, më duket mbi 10 kallëzime vetëm të Aleancës për mbrojtjen e teatrit për to. Çfarë ka bërë me këto hetime? Pse SPAK-u vonohet kaq shumë? Pse nuk ka transparencë? Kuptohet brenda asaj që quhet sekret hetimor, pra duke ruetur sekretin hetimor, kërkesë e ligjit kjo, po ama një informacion duhet të jepet se ku ka shku. Ka thirrur njëri, ka marrë një dokument, ka marrë një provë, ka bërë një këqyrje, vendngjarje, çfarë ka bërë deri tani. Prandaj edhe ne kërkojmë që ai duhet të na e kemi dorëzuar këtë kërkesë dhe kërkojmë që të na kthejë përgjigje. SPAK-u po vonohet shumë në misionin e tij. Ne si Parti Demokratike përkrahim çdo veprim, çdo akt të SPAK-ut dhe kujdo qoftë në luftën kundër korrupsionit, në luftën kundër abuzimit. Kjo luftë po bëhet me pikatore dhe shumë e vonuar.